Sesionet e trajnimit e antarëve të komisioneve të qendrave të votimit do të kryhen në datat 7 deri në 9 shtator, në Bashkinë Peshkopi, në 10 njësi administrative, në ambientet e shkollave të vëna në dispozicion nga drejturia arsimore Dibër. Oraret e sesioneve të trajnimit janë paradite nga ora 9 deri në orën 13 dhe pasdite nga ora 14 deri në orën 18. Zhvillimi i sesioneve të trajnimit disa ditë para ditës së zgjedhjeve dhe për zgjedhja e fshatrave qendër për njësitë administrative të largëta synojnë efikshmërinë e trajnimit të komisioneve dhe shmangen e pengesave për pjesëmarrje të këtyre komisionerëve në sesionet e trajnimit.